Përshëndetje të nderuar shikues, kështu e nisim edhe sot me këtë siglën që sigurisht na sjell këtë atmosferën e verës, plazhit dhe pushimeve dhe pikërisht këtu do ndalim që në temën e parë. Ju prezantoj me një person i cili ndryshe nga shumë prej nesh që bëj pushimet vetëm një herë apo dy herë në vit, ky person në 365 ditët e vitit udhëton në një shtet të caktuar. Në fakt është një person, një grua aventuriere duhet thënë, që ka parë thuajse mbi 70 shtete në gjithë botën, është munduar të prek pak nga gjitha kontinentet, por po ashtu nuk është ndalur me kaq, por mund të shkojë në një shtet disa herë, madje mund të them që mund ta ketë vizituar një shtet edhe 10 herë të njëjtin vend. Kështu që kjo 70 do thotë 70 shtete, por jo destinacione dhe mundësi që ka pasur. Unë nuk po ndalem më tej sepse po prezantoj dhe ekspertën e cila sot do na tregoj për aventurat e saj, Teuta Borova, që është mikesh e Jorinjos Albania po ashtu. Përshëndetje. Përshëndetje, dashur, suksese për emisionin. Faleminderit. Shoqë që të kapa në Shqipëri. Po, kam një 3-4 ditë që jam kthyer. Këtu do të jem në Korik, edhe largohem pastaj në gusht për të ardhur në fund të gushtit dhe për të vazhduar pastaj. Nga do ikësh në gusht sërish? Atëherë shkoj në Verona. E kam kështu si ritual, shkoj çdo vit për të parë opera në Arena di Verona. Kam gjithmonë fat jam me Anën e Trepkon, dhe shikoj Aidën dhe Nabukon. Vjet isha për Turandot dhe Toska. Pak në Venecia, pak Lago di Garda, pasaj në dashurinë e zemrës në Gjermani. Në Gjermani, aty ku ka gjetur edhe dashurinë e saj, një nga udhëtimet e zakonshme. Udhëtimet e mia, po. Atëherë, Palma de Mallorca është vendi, toka e parë që unë i kam prekur Spanjës, e dashuruar me Palma de Mallorca, aty gjetën e dashurinë e jetës. Pra dhe që të dy e kemi, dhe pse ai është gjerman, unë jam shqiptare, Spanja është vendi jon më i dashur. Favorite country. Është vendi i nxehtë që besoj që i kanë citur dhe emocionet dhe dashurinë tuaj. Ishte kohë, ishte Oktoberfest. Domethënë, se nuk thash kur ti bëre prezantimin, po unë duhet them që unë jam e bekuar. Të kesh domethënë 365 ditë të vitit, ti kesh në dispozicion vetëm për të eksploruar, për të udhëtuar, për të njohur kultura, natyrë, tradita dhe histori të ndryshme dhe ky është fat shumë i madh. Kur ju më thoni që se më nëmbe si po presin marim lejen të uta, mua më duke të më dhëndi qka. Edhe nuk e disa kujti thasht, nga njerët thonë shumë veta që kemi lindur me këmish, pas kam lindur me palt, ose të A shto pëse të bën për shtypje kur shqiptarët, që nuk ndoshta nuk i kanë as pushime njësoj si europianët, bëjnë pak pushime një javë, dy javë në vit, po, një muaj. Që kjo gjëmë për pushtypje, sepse mua nesër, unë mjaftojnë që thjesht i them vetëstime dhe nesër marr avionin dhe iki diku. Ndërsa kur je lidhur, kështu sepse unë kam edhe stilin e punës, duke qenë që bëj dhe guida në përbot. Pra si a del, që i përballon gjithë ato stime. Sepse do shumë energji, për shembull, unë në qershor e nisa me Greqinë. Dhe isha 3 ditë në Athinë dhe 2 ditë në Santorini. Dhe sa miq të mi grek aty, më thanë, po si të shkosh? Nuk u lodhe këtu me Athinën me këshu. Digje biletën e Santorinit. Po si ta djegi, thashë. Santorini është një dashuri, njerëzit vinë thash nga kontinentet larta. Vinë kinezët e kanë këshu për muaj mjalti nga Amerika Latine. Do të djegësh biletën si e Santorini. Digje ti, thashë, se unë po ta do isha si ty, thashë. Pra ndaj dhe jo rastësisht, thashë, unë kemi stilet ndryshme jetë. Pra ndaj ti ke vizituar mbi 70 shtete. Dhe shiko, do kishin qënë më shumë. Duke qënë që unë uthtoj mbi 90% jam vetëm dhe janë disa shtete që kanë edhe risk, sidomos Amerika Latine. Dhe me thënë drejtën, nuk dua të shkoj në vende që nuk e kanë edhe atë sigurinë 100%. Kemi një pasaportë që të kondicionon për marrjen e vizave dhe shumë konsullata nuk janë këtu. E lumtur që konsullata japoneze më në fund është hapur këtu, sepse kur kam shkuar për herë të parë në Japoni jam detyruar të shkoj në Rom. Të gjitha kanë koston në kohë, kost monetare, se do fluturosh në Rom, do qëndrosh aty për 2-3 ditë që do bëhet marrja e vizës dhe kjo më ka kufizuar pak numrin, se nëse do kishim që edhe pra, mund të zgjerë. Pra pasaporta jonë i ka faj edhe një farë mënyrë që ti s'ki vizituar më shumë? Po i ka, sepse për shumë për Zelandën e re dhe për Australinë duhet vizë, kërë që një procedurë e gjatë, janë disa shtetet dhe më tënë që të kondicionojnë. Po, shko në Singapore, së të kondicionon për vizë. Shko në Hong Kong, shko në... Do më thënë, Azia me marjen e pasaportës biometrike, sigurisht e kemi shumë e lesira, do më thënë. Ndryshuar, sigurisht. Tani, tash më s'kemë vizë fare, atje nuk duan. Uthtimi më i vështirë, më i rrezikshëm, më sfidues për ty, cili ka qenë, dhe pse? Na trego pak dhe historinë që shihet. Shiko, unë s'mund të them të rrezikshme, se thash, unë maturohem, kur, për shembull, emocione, ka marë kur kam prekur për herë të parë pjesën në ujore të Maldiveve. Maldivet janë më të bukura underwater në ujë se sa në mbi ujë. Kur ti noton me delfinët, sepse bën diving, bën snorkeling atje, e njerëzit janë
ose për pjesën e surfit. Këto mund të fusë kështu, sepse kështu pasaj thash nuk mund të... në Maldive? Edhe aty bën, snorkeling edhe me diving dhe me peshkaqen. Por nuk janë të rezikshëm, sepse sigurisht ke dhe instruktor. E frikshme është të bësh? E frikshme është, vetëm se gjithë se si, bajmënd kam parë një film shumë i bukur, ai filmi dhe i tha, sa do të që ti i tha, i e mbretresha e ujë, sepse dihet që përshkaj, gjithë se si i e kafsh, të më të një tuita. Ti nuk ishe frikë ku kur në tërë me peshkaqenë dhe Maldive? Herën e parë kisha. Pse ti më thosh, sepse unë Maldivet janë bërë si shtëpinë time, kam qenë shumë herë rigjat atje. Asa dhe po të kanë shumë njerëz që po dëgjojnë. Tani do të pyes pak. Njerëzit duhet të mësojnë edhe të janë kujdesshëm në thime. Nëse unë kam qenë shumë herë në Maldivet, nuk kam qenë në resort e luksi. Unë akomodohem në ishuj Local Island, që janë ishuj të banuar, nga njerëzit se tinje dhe njerëzit nga afër. Unë jam bërë si e shtëpisë, moftojnë, mëson edhe... Ke krijuar marrëdhënie. Edhe si jetojnë, ushqimet e tyre, edhe hotelet, janë të vlerësuara nga Booking të gjitha mbi 9, po kanë çmime shumë ekonomike. Shumë ekonomike. Te uta me që ti je njëherë që je aventurier dhe i thua gjëra troç në televizion, cili ka qenë udhëtimi më i çmendur, nëse mund ta përkufizoj kështu? I çmendur. Atëre, se janë shumë, më janë 27 vite udhëtim. Arri në Valencia, duke bërë check-inin në recepcion të hotelit, isha në hostel, dhoma ishte treshe, ishte një amerikane edhe një vajzë kineze. Dhe shkoj në dhomë dhe kjo amerikania më thotë, ne jemi gati, tha, duam të marrim një makinë me qirafa dhe duam të bjerim gjithë pjesës, dhe më thënë, nga Valencia deri në afër Alicante. Ta bënim dy ditë. Tani të jemi dhe një djalë që a ishte rusë me origin, po jetonte në Izrael. Dhe ti nuk njëri asë njërin? Asë më njërin, asë i thashën, okej, dan, jam dakordi. Shkojmë. Një të lënë çantën aty, ato direkt u prosit makina me qirafa, një makinë simpatike, djali që ipte dhe gjatë kohë së udhëtimit, i kemi marrë gjithë ato plazhet, se që më bezdis, ti qka e vëngërë. Bukur dukesh. Janë shumë të bukra, do më thënë është pjesa e... Kjo ishe, do më që i keme të huajt në një udhëtim pa njohur. Po, dhe kemi ndaluar, edhe aty dhe mbaj mund këtë djali, sepse e shikoj atë që kishte nga njëherë pak najsi nga jeta, dhe unë që e motivoja dhe ai më tha, ti duhet bësh trajnere jetës, Stella, se ti të jep shumë pozitivitet, ti të jep shumë energji për jetën, dhe jemi këtyrën pas 28 orësh me një eksperiencë, dhe sot jetojmë në kohë të rrjeteve sociale, i mbaj marrëdhëniet, ajo amerikania për shumë më kaftuar. Ajo jeton nga pjesa, ajo është, nuk di, ajo është një zonjë në moshë, po unë nuk kam parë grua më elegante dhe më energjike se ajo. Ne që duke si 40 vjetë, ndërkohë ishte 70 vjetë. Te uda, dhe që po mendojnë njerëzit pak të në, po se po e dëgjoja dhe të regjia që më flisit e veshën, po thonë, na e pyet pak të uda sa harxhon në muaj me këto udhëtimet, aventurat e tua. Mund ta japim? Po kërkojm shumë, jo. Që do të thotë me sa mund të thosh? Gjem bileta shumë të lira. Domethënë, na kemi fat që tani në Shqipëri vjen edhe kompani low cost, por unë kam shpirtin e udhëtarit dhe kam pas kompani low cost, kam shkuar deri në Selanik. Për të marrë një fluturim edhe me 10 euro deri në Rom. Mirë, të ndryshoj pyetjen, udhëtimi më i lirë dhe më i shtrenjtë. 5 euro një biletë avion. 5 euro. Ku ke ikur 5 euro? Në Valencia, nga Kali në Valencia, 5 euro dhe për të kthyer. 5 euro, ku më i shtrenjtë? Ku di unë, s'ka shtrenjtësi për mua. Më i shtrenjtë janë këto fluturime transoqeanike, për shembull, Muni, Hong Kong, po unë kam një gjë që kur iki në udhëtimet të largëta, duaj që ta eksploroj për shumë mbi 10-15 shtete, sepse ti ndërkohë fiton edhe kohën, edhe fiton edhe anën monetare. Se si që ka dhe Europa, kompani low cost, ka çdo kontinent, dhe ti fluturon nga Bali për në Bangkok me 50 euro, për shumë, nga Bangkok në Hong Kong me 60-70 euro. Janë çmime më së të pranueshme për distanca shumë të largëta. Çfarë do ju sugjeroje shqiptarëve tani për këto pushime? Shiko, edhe në mendesi, që mjaftë organizim? Pra, si mendoj unë, për shumë për një person individ, se është ndryshe kur ti ke statusin që je familjar, dhe në momentin që je familjar, me gjithë ato ka njërës me shpirt aventurier, si që jam unë, unë shofë edhe qifte në uthime, që dhe pse janë me fmi, njërin 3 vjeç, njërin 1 vjeç, babi mban atë fmin Kalipic, 2-3 vjeçarin, mami mban bebin tjetër, sepse janë të dashuruar me hiking, janë të dashuruar me historinë, me arkitekturën, me muzeume. Bravo, sepse ndërsa disa çifte zgjedhin që të shkojnë, sidomos në Shqipëri zgjedhin të shkojnë në rezorte. Pasi janë edhe të lodhur dhe duan që të pushojnë sepse fusin ato fëmijët në këndet e lodrave. Nëse do marrin persona rinin, për shkakun që janë nuk ka rëndësi, udhtojnë vetëm apo udhtojnë në grup. Është mirë që nëse kanë një 2-3 javësh,
ta organizojnë me pak plazh, me pak hiking, me pak biciklet. Pse jo me pak art, të fusin dhe të shofin një muzeum. Domethënë, un tani që isha në Potsdam një kryevepër kam parë gjithë shloset, gjithë kështjellat që ka jetuar Wilhelmi, Friedrich, mbreti, sepse i thash këtu ne njohim Schönbrunnin, domethënë njihen po po të shkosh në Gjermani ka kështjella dhe siç edhe kush është pjesa më e bukur me ty. Dhe dhe aty un kënaqem, sepse isha me Wolfgangin, un ndaloja dhe i pyesja nga vinin, sepse domethënë kur shikoj ata sikur shikoj veten time. Dhe ti pyet një djalë portugez, ai kishte alternuar 3 ditë në Madrid për shembull, 2 ditë në Ibiza. Kishte ardhur prekte tani veri unë në Gjermani, do bënte hiking, pra, me liçenë, me kajak, me gjitha. Pra është mirë që në 1-3 javë mos ta shohin si të parealizueshme, sepse brenda për brenda Europës ka udhime shumë të lira, ka trena të shpejt, ka autobus. Por është mirë që të paktën 2 muaj përpara duhet t'i kenë mbyll. Jo si ty kur të them që ku të shkosh dhe më thua, akoma nuk kam përgatitur diçka. Po si? Si e lë ti kështu last minute? A ti je fantastike, di, për ty nuk mjaftojnë kur minutat e uta edhe i thua që i kum minutazhi. Ka nikur kanë kaluar sa që ka dalë dhe kuqja aty madje. Oh my god. Të uta je fantastike, për ty duhen minuta orë të tëra për të ditur nga këto udhime të tua, je gjithmonë i rupitur në Euro News Albania. Faleminderit shumë edhe për ty. Edhe pushimet mbara gjithë shqiptarëve. Faleminderit gjithashtu dhe pushimet të mbara gjatë gjithë vitit për ty. Faleminderit shumë. Se kështu është. Ndërkohë shkojmë pak tek Shakira, duke që është kundërpërgjigje gjur ish bashortit të saj me cilin ka pasur edhe debate, duhet thënë derisa arrite në një ndarje. Shihni këtë veshin e saj, këtë palton në formë fustani, e cila thot no, pra thot jo. Në fakt, superjulli kolumbian i muzikës pop bëri një hyrje dramatike në javën e modës në Paris të mërkurën, duke marrë pjesë në shfaqjen e modës Victor and Rolf Couture, veshur me një pallto të bardhë të zbukuruar me këtë fjalën që thotë jo. Shumë fanca dyshuan se Shakira po i dërgonte një mesazh ish të dashurit apo bashkëshortit të saj Gerard Piqué, i cili ka nisur një histori dashurie tashmë, me cilin ama ka dy djem. Këngëtarja 46 vjeçare dhe ish futbolisti spanjoll 36 vjeçar u nda në qershor të vitit 2022 pas më shumë se sa një dekade së bashku, duke lënë më saktë një hapësirë për të menduar se pati një tradhtim mes tyre dhe kjo ishte arsye edhe pse ka pasur shumë zëra për sa i përket kësaj situate. Ndarja e tyre e hidhur është bërë kryefjalë që atëherë në janar tha një burim se Shakira ishte shkatëruar në fakt kur ka mësuar se Piqué dyshohej se kishte pasur një lidhje me të dashurin e tij Clara Marti. Për më shumë se sa jo e kishte imagjinuar dhe duke kaluar më shumë kohë së bashku. Në fakt, sa i përket kësaj historie dashurie, ka pasur shumë zëra, por nuk dihet ende edhe pse Shakira ka bërë dhe disa deklarata më përpara. Mirë, e mbylli me Shakirën, e cila duke që do jetë se një lloj telenovele, në fakt, do të ketë ende një vazhdim të kësaj historie, se kush bëri çfarë, kush ishte fajtori kësaj ndarje. Ndërkohë le të shkojmë pak tek Vera dhe tek një nga temat e cila vjen natyrshëm, tek make-upi. Vera është destina ku vajzat bëjnë akoma dhe më shumë make-up, për shkak se kanë edhe më shumë evenimente, raste, mundësi për të trokuar, për të qenë akoma dhe më të bukura, por bashkë me Verën vjen dhe vështirësia se si duhet të lyhemi dhe të shpëtojmë këtyre temperaturave të larta, por gjithashtu është gjithmonë ajo dilema në plazh dhe në pishina. Vendoset make-up dhe nëse po, çfarë lloj make-upi dhe çfarë duhet të kemi kujdes? Nuk po ndalem më tej sepse kemi make-up artisten Adela Blykbashi, e cila do na tregoj disa nga sekretet e Verës këtu në Summer Cube. Përshëndetje. Përshëndetje. Ta nis me pyetjen e parë. Vendoset a duhet bër make-up kur shkojmë në plazh apo në pishina? Po, por thjesht është diçka minimaliste, vetëm për të fshehur ato shenjat që kemi, do të thënë gjërat vogla. Dhe mundësisht goca tani kanë gjetur dhe mënyrën, për shembull, se ne nuk mund të vendosim rimel ose janë rimelet waterproof, por përsëri duhet pasur kujdes, sepse në ujë sado, duam apo nuk duam, do t'i fërkojmë pak sytë dhe... Dhe mund të bëhemi si për Halloween, pra mund të bjerë komplet. Diçka tjetër që duhet kemi parasysh kur shkojmë në plazh dhe pishina se përket make-upit? Make-upit, jo, shumë pak do me thënë këto, sepse nuk mund të vendosim shumë make-up. Së mund të bëjmë një glow up. Sepse nuk po shkojmë në matur, në dasëm, atje. Po shkojmë në plazh dhe sado do lagemi dhe kështu. Mirë, shkojmë pak te një make-up vere. Cilat janë tendencat, çfarë përdoret sot? Ka një bazë? Po. Kolegja jonë? Po. Gjesi? Duhet një bazë shumë e lehtë. Fillimisht, më rëndësishme nga të gjitha është të vendosim SPF-n.
Se po kremi mbrojtës kundër diellit. Kundra diellit është gjë më e rëndësishme, bëni make-up sa të doni goca pa SPF. Jo. Jo. Pastaj, nëse do vendosim pjesën e foundation, fondatinës, domethënë kremit pudër që e themi ne, duhet një krem pudër që të jetë shumë i lehtë në fytyrë. Ose mundësisht një BB cream, si quhet. Domethënë një krem me ton të lehtë për lëkurën. Çfarë do përdorim ndërkohë që flasim edhe shpjegojmë tek Jesi? Çfarë ka vendosur Jesi ose çfarë duhet? Deri tani kemi bërë një bazë të lehtë. Po. Shumë domethënë thonë pak nga kamera, ndërkohë që fondatina është shumë e lehtë, shumë pak, sepse është verë, ne ndjersim edhe fytyra mund të kullojë, make-upi mund të kullojë. Kështu që kemi një bazë shumë të lehtë të make-upit. Gjë që duhet të përdorim, me patjetër blush. Blushi është shumë jo sa është shumë i rëndësishëm, por tek pjesa e verës. Blushi është kjo gjëja rrallë që vendoset pak a shumë tek mollza, që jep atë naturalitetin, freskinë. Gocat, sidomos në plazh ose kur dalin baziteve në plazh, duhet që të kenë atë sikur janë skuqur pak nga dielli, por ne nuk e duam skuqjen e diellit në fytyrë, kështu që përdorim blushin. Gjithashtu duhet të setojmë buskuq apo shkëlqyes? Shkëlqyes. Jo buskuq. Buskuqi nuk është shumë domethënë nuk është shumë i rekomandueshëm. Se? Sepse bën shumë sy, domethënë duke qenë se ne kemi një bazë shumë të lehtë, buskuqi gjithmonë e rëndon make-upin. Po sa i përket hidratimit? Hidratimit po, gjithmonë e hidratuar fytyra. Gjithmonë hidratuar. Po buzët mund i hidratoj me diçka? Po. Me shkëlqyes, ne mund, preferon shkëlqyesin, shkëlqyesin ose lip balmin. Pa. Sepse buzët, ne mund të duket si kur buzët nuk digjen nga dielli, por buzët preken shumë nga dielli. Ah, pra duhet vendosur krem dielli kundër rrezeve të diellit edhe tek buzët? Po, mandi ka lip balm që kanë përbërjen e SPF-s. Sa duhet SPF-ja për buzët? Sa e preferon vajzat? Zakonisht është një normal, 20-30. Ok, çfarë vendosim tani? Do setojmë fytyrën. Okay. Gjithmonë do fytyra duhet të jetë shumë e setuar gjatë verës, sepse siç thamë të ndjersim, nuk jemi asnjëherë e kemi fytyrën shumë të ujshme, si të themi, shumë të edhe për shkak të djersës ndoshta apo dhe yndyrës që krijohet gjatë verës? Po, përveç kësaj ka dhe njerëz që kanë shumë yndyrë. E kuptoj. Buzët, si do ja bëjmë xhesit? Çfarë preferohet tani në verë? Shkëlqyesin. Shkëlqyesin me xhiza apo pa xhiza? Shkëlqyesi rëndsi ka që buzët tona ta shkëlqejnë. Buzët ta shkëlqejnë dhe hidratohen. Kjo është kryesoja në këtë verë. Mirë. Ja ta shohim edhe make-upin final, por tek syt çfarë do bëjmë? Tek syt zakonisht përdoren tonet e lehta dhe të ëmbla. Gjithmonë në verë përdorim tone të ëmbla të syve. Për shembull, çfarë ngjyrash? Pjesa e ngjyrave të tokës, por që janë tek jo të rëndat fare, domethënë, që hanojnë tek ngjyra e zezë. Duhet të jetë ajo ngjyra, si të themi, ajo ngjyra e rërës, fiks. E kuptoj. Dhe pak xixa, gjithmonë. Pak xixa. Pak xixa gjithmonë që të shkëlqejmë. Edhe xixa, pra kryesoria që këtë verë duhet të shkëlqejmë. Me shkëlqyes të buzët dhe me xixa, me pak xixa të syt, pa e tepruar, kuptohet. Rimeli? Rimeli. Çfarë ngjyre? Easy. Çfarë nuk duhet të bëjnë vajzat këtë verë, sa i përket make-upit? Sa i përket make-upit, gocat, unë e thash, nuk duhet të harrojnë SPF-n kurrë. SPF-n, nuk duhet të harrojnë kurrë. Dhe të setojnë fytyrën mirë. Dhe të setojnë fytyrën me këtë powder, me këtë pudrën e powder. Po, mund të jetë presuar ose e lishme. Edhe një pyetje kam. Cila është gjëja më e çuditshme që shet e vajza shqiptare sa i përket make-upit? Që ti të bezdis. Rëndohen shumë, sidomos kanë filluar të rëndohen gocat që 15 vjeç, le të themi, 14 vjeç, kur unë nuk e njihja make-upin, me thënë të drejtën. Rëndohen, vendosin shumë make-up. Po, vendosin shumë make-up, domethënë e egzagjerojnë. Unë jam 21 vjeçe dhe kur vetë pyesa te make-upi, kur dal në përditshmëri, nuk kam make-up të rënduar. Ndërsa gocat tani e kanë që 14 vjeç e thua. Po. Madje kanë dalë dhe këto tendencat bëjnë vetullat microblending, bëjnë qerpikë wow. Textation, vetëm textation. Po i bëjnë
I bën si, jo, do më thënë... Për të përqen trendi, në ko? Po, do më thënë, kam parë, është ajo tendencat e Instagramit që duen të duken sa më... Gjesi shkelqen, Gjesi është vetë bukur, por edhe me kapi që sigurisht është i lehte dhe natural, është fix ky është edhe krimi që duhet bërë kësaj ve, në këtë vert, pak të në ky rekomandot, jo kur keni raste, por të pak të në përdiqëmërin tuaja, por në raste mund të shkoni dhe në pishina, në plaj, pra i këtu janë dhe truke që duken edhe naturale, por dhe shumë të bukura. Adina, të falenderoj shumë që erdhe dhe që na e bëre Gjesin akoma më të bukur që është. Gjes, faleminderit shumë. Shkëlqen. Ndërkohë, nga ky grimi që mësuam dhe këto triket që mësuam për sa i përket make-upit, do të shkojmë menjëherë në dropull sepse na pret kolegja ime, por nuk është vetëm, është me një grup fantastik fëmijësh, të cilët janë veshur dhe me veshje popullore. Shkojmë në dropull te Ujeza. Ujeza, përshëndetje. Ka nisur kënga atje. Duat ju përshëndes me një valle tipike edhe nga grupi folklorik i Dropullit. Pa. Fudo. Bashkuar valës, për të janë pamet të cilat vinë drejt për drejt ka Dropulli, një grup me të rinë të bashku me gazetarin tonë Ujeza, janë duke përcyrë në tibujt e këngës, një valë, Ujeza, cila valë është? Mi pyet pak. Cila valë është? Valë të pike e zonës, e Dropullit, apo jo? Valë të pike e zonës, e tjetë nga grupi për të rinë i përmive. Fantastik, veshët popullore janë të vjetra? Po, veshët janë tipike të zonës, të vjetra madje janë edhe shumë të rënda. Fëmijët kanë gjithë verën që përgatisin të koreografisë, gjithë po Mi pyet pak, Flori, vërtet është ky thuaj, i qëndisuri? Flori, vërtet është ky i qëndisuri, të veshja tyre? Faleminderit Ujeza, faleminderit shumë për këtë atmosferë që na përcolle nga Dropulli dhe besoj ta ke shijuar sepse Ujeza ka qenë përgjatë këtyre ditëve në Dropull. Të përshëndesim dhe faleminderit për këtë atmosferë që na ke përcjell përgjatë këtyre ditëve nga data 3 deri më sot. Ujeza ka qëndruar atje për të përcjell festivalin e filmit, i cili ka pasur pak nga gjitha workshope, këngë, valle, polifoni, kërcime, sikurse ndoqet dhe gjitha këto. Ktu e mbyllim edhe Summer Cube së bashku, por sërish takohemi nesër në orën 19:30 sepse kemi personazhe, kemi tema, atmosferë, vere, ose si kur se kam thënë ndryshe dhe në promo, një koktejl shumë bukur me atmosferë mirë për të sjellë te ju. Bashkë mirë pafshim, qemi nesër.